Si si të pyti? A je ndi dhunu nga Moza, unë tash po. Moza veç pak se kom nevoj pak për eros. Je dhunu se. A i ka për që para? Si ke qenë? Shifero merë këtë stilin e Ronaldinho. Kështu që erdi një djalë buni që nga pak dashuri. Ka, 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 ka. Po jo dashurin që ta kom japun. Ishi të njëjtë shumë se laj. Kush e la? Si foli nga 24 ora i çuni se kisha deklaru që jam në rol. A e kupton? A, dha ju frigua? Unë si? Unë e kum di që jenë rol edhe të kum dasht. Unë e kum di që jenë rol edhe të kum dasht. Se të kum pa edhe pa rol atë ku kena fol. Që e këthin seriozitet, ja 2 orë. Që ke fol për shkolleme, për gjana, për... Aty e këthin serioze, ja 2 orë dhe isha moza. Ha, Roli ndërtohet nga tjetri. po. E kum ndërtu. Tjetri rolin. Po doj sa ndërton të bën realitet. Kështu që mos ma le doble gjashtën. Jo, doble gjashtë. Mos ma le mua. 3 unë 3 ti. Ah, po lutem shumë. Jo, unë jo. Unë jo, po në qoftë se ti i qon 3, edhe unë te treshi Po, të treshi që atë. Po, s'kam që bëj. Je smart. Edhe ti, jo, budallaja, se më shkoj deri në fund të literës. Dhe ja ku jemi. Prap bashkë. Se loja, lojna. Ma, pse s'kishte loja? Ani jo, ka qenë e vërtet, ka qenë e vërtet. Po brava, ta do, ta shova cigare në qafë. O, deka e. Unë s'kisha fjalë kur të thash. Në gjithë, kur të s'kisha fjalë. U gëzove për Gjesin, a, Gjesi. Po është gëzim. E une? I dhënima, po s'ki fal. Tragjedi! Tragjedi! Tragjedi, pa. Do pak punë, Ua, po mi zemra, a ki piti? e mora në të ku që mora. Nga mërzia e prapë. Me s'pet, e s'pet nga mërzia. Po që Sa u mërzite kur e pa lajmin që më kriju. Mërzite i qitë. Dhe prapë mendoj që Është lojë. Shka, s'po lidhe më ajo, dashuri është. Britishi është e vështirë ka gjithë. Jo, me zemra ajo është. Unë e vdes për ta. Gjithësysh në atë ditë kur pa probleme, si jam ke Se po, dhe për ti vdes, po për ato mas fori. Pse? Tash i jetosh, jo të vdesësh. Unë me to jetoj. Kur përshkon ka herë ka një ditë, opa. Kur përshkon ka një ditë të shtëpisë nuk du mu të ranu. S'po muj pa to. Ti se beson, po. Unë po tregoj që ndjej. Si jam person shumë skeptik. Po, e di. Jo që në stan, po ki qef më pos për vete. Shiko! Edhe këtu jam shumë skeptike. Mira, të bëjmë diçka. Kur del, dalim me Olën, folim. Ola mon shpejt punës deri të ajtën, ti pram të ti pram të shtu në dille. Po të ndajmë çik. Unë jam person që nuk flas. Kur flas do të thotë që jam nga bën punë. Unë jam person që vetëm ndjej, kështu që s'kam asgjë për të thënë. Okej. Edhe ja pe Rita Ola krejt po. Si me si? Po Rita Ola krejt. Rri krejt. Mas mirë. Ti ashtu kështu u gëzove për Gjesin, Gjesi single o. Mëre Gjesin dalim dark në natë kështu çiftesh. Knaqem, bojmë ma vetë. Shiko, që si kupton një herë se bëhesh kaq i palatum, kur kupton çdo gjë, nuk e kam kuptuar asnjëherë. Po ti ki qef mi lujt rolin, edhe unë kam qef mi lujt rolin. Ti ja po bën. S'ke fjalë, e? O ma shtru të mba, e. Apo një shkreps? I të mërshëm. Jaka. Transpersonaliteti jetë Po. Dhe ti dush me na orë me na bo në arkitektura atje, e ftoj gjithë Kosovën me pa Ky sonde. Sonde me. Me na bo një Sonde është nata beqarisë. Ne, unë kam Le ta, le ta them. kam një mendim. Ta themi. Kam një mendim do. Pafshim, faleminderit, faleminderit. Të kam dërguar një natë beqari. Sigurisht ta kam dërguar se ti po s'ta dhurun e marr vet. Në shkallën. Edhe jam faqe se diva. Ta kam dërguar një natë beqari se po s'ta dhurun ti e marr vet. Jo. A? Jo. Ti je ambasador. Ti ke ardhur në Shqipëri. Ti je Kam frikë se do njoh unë se ambasador. Ai. Ah, sa më ka, sa më ka, sa më ka. Kosovë se jam prezent. Kjo quhet një Ola, atë kom të mritë dera me sniper. Je më vjesë, je më bërë vjesë. Ki që ato dhe me sluj ma shumë se vish kërë një. Shiko, njeriu, për arsye që njeriu ma Doje, këto ditë, vëmë që kam bërë. Të thua, ju martu për më gojta? Sigurisht, mos fol me kibernetike. Do ta do ta mendoj ashtu. Po nëse jam martu unë me dëshirën time. Duke zhduku firë. Ne ne di çfarë është dëshira jonë, kena analizuar. Unë e di çfarë është dëshira ime. Unë unë sa kum dash. Unë me pas dash në najtë në lojë kisha lujt ndryshe. Që ajo është duke msha duke marrë punë. Jo, me zemër. Po na kam zënë. Faleminderit shumë. E di se se ka thu me komplet zemër, po. Unë jam vetëm me komplet zemër, po nuk e di çfarë them. Po, sinqerisht. Të do se ka thu me gjysë Nëse zemër. ka njeri në botë që nuk është xheloz, Për jam lojë, se unë. për lojë, Si e xheloz, a? Problemi është Prime ke ndryshe atë të prej të Çfarë prej. shoh unë atë që shef ti? Ai moza bre. Atëherë mos e hapëm këtë muhabet. Ja s'pi hapim më këtë madhe. Arrim shumë. Po si, si do bëhet kjo? Po si shoh dalim kështu i ditë pim nga i kafe, po më ulem bash. Edhe unë me burrin tim bashkë, Po, po kush ta mos mi marr burrin? kush ta mos me marrë unë? Po unë tash do vi më ulem. Edhe unë po them që do vi me burrin. Pani hajde me burrin. Mos bish dashuri me burrin tim. Pse po thuja masea? Jo, ke për të pa një çmendur që ka përcjell kapacitetin Po tim. mos më pëlqejnë çmendur, më pëlqejnë goca. Gocat, gocat. Edhe unë rash një dashuri. Është një çmendur. Edhe që ashtu mbone moza. Si të bona? Me, me burrin me rënda dashuria. Jo me tulla, se është se dobët Si që me burrin me rënë dashuri, unë me burrin tim. Ti? Po unë qa, qa kam bërë me burrin? Ore, kur e do, e do, e do, kur se do, se e kisha po. U bë dizajni, u bë E për keqa, këtë pinatit i ka. Jo, mas filloj inati fare, moza mos i vjen qatë Kush? mozës, jo. Moza po inat. Mos ta marrë shkep. i lodhur, e di. Ah, di, më fal, vetëm për një gjë do më falësh, që kërkoj të pamundurën të ti. Pa lidhje, kërko. Na bëni foto të lutem. Te që bon prap mjelmën. Ah, Do më thonë tash, nga nesër, ti s'mundesh më përqaf më. Pse? Se kam edhe ulën aty. What? Po syt asaj pa qa kokën fare, qa do boj? Ndalu bek se ka hendek, do më thotë, punë më dhe Ah, alo, që aty të kam jetë fjala, a? Po qa ti më thotë tjetër? Ajo, a, ja të ka thonë, Qa më thotë? ka thonë jemi të sene. Që do haj mish njeriu? A përshëndet Olën. Ola! Përshëndet Olën. Ola, shikova! Ola, shikova! Po, O, qa po vuna ajo tashi? ajo të qesh tash. Po ja ke rrit, ja ke rrit. Jo, ajo të qesh se e din që kom e Ja ke flet rrit me stekën do. vetës me këtë që ke bo. Stekën? Po, ka për, ka për të torturu. Më Ja, keq. Ej, juve në rregull, po gjithë gratë e tjera të këtij ta po vujnë akoma. Jo, po thonë, sa mirë, sa mirë që po ja përqafon ajo, sa ti, a? Asaj ja E bën. kam sulmon, a unë erdha më të përqaf, ti e kam sulmon. Do të bëj pak intrig dhe unë. Po pse mi zemër ti shkove në finale? Po ç'lidhje ka kjo me me ne të dy? Mos luj mo. Doli. Se më bën intrig. E mirë, të trashëgoni, t'ja kaloni shumë bukur, një çift i përsosur. Oh, a tha me të vërtetë E beson me Jo se ka përzon ti. Ta zemër, të dua. Je thonë. Fundit, që do një njeri, që do një femër, dua të them që është në konsensus me gjërat që ti po bën me atë, ndërkohë që nuk lufton për ty, që do? Më thuj, Se kush s'lufton për mua? ë? Kush s'lufton për mua? Kush nuk lufton? E shikoni se çfarë çfarë është? E shikoni? Ky është ky që njohun. Ky është ky që njohun, që do gjithë luftë për të. Po jo me zemër se ka fitu. Ka fitu tjetra. Që ka fitu? Ka fitu ajo, ka futu. A, me Natën e mirë. zemër. Po pse kështu është fitorja me këtë? Po. Unë kam dy dorë. O e, unë un Dhe kam mund ta push dorën plot. Fitorja është këtu. Po unë atë e ka fitu ajo, atë unë. Dakord. Nëse ky e deklaron, Po, po, unë e pranoj e kum deklaru atë mote unë. Ne të dy jemi shok. Se sh sh kena kon, sh kena kon më herët. Shok pra, ashtu mbetemi. E sa shtrim edhe me tjerë.